Filmi Love Marriage nga Dionis Papadimitri tashmë ka ardhur edhe për publikun në Kosovë. Premiera e këtij filmi, një komedi romantike, është mirë pritur në Prishtinë. Shumë mirë, po shpresoj që ka me pas publik, ja vlen me pa filmin, është një temë lehtë, shumë e lezetshme, do me thonë diçka, nështë atë jo që jemi mësu shumë shpesh me pa në kinematografin tonë, mirë po definitivisht është diçka që duhet me u mendu, me u punu edhe me u bua ma shpesh. Të kënaqur me mikpritjen e publikut kosovar, janë darë edhe protagonistët e filmit. Na vjen mirë që prezentohemi para publikut të Kosovës, normalisht filmi u prit shumë mirë, fjalë të mira kemi dëgjuar, shpresojmë që të vazhdojë të ecë, të ketë publik. Muruan dhe sa pas muruan me gjithë zemër dhe në këtë moment sinqerisht u ndjeva shumë i lumtur se siç u prit premiera në Tiranë, u prit edhe në Prishtinë. Në këtë film publiku gjen emra aktorësh të njohur si Genti Kame, Gent Hazizi, Gentian Zenelaj, Rozi Kostani, Olta Gigjari dhe Sara Kulami. Plot humor e ironi, filmi flet për luftën e mundëmshme të secilit drejt vetënjohjes. Ke harruar tabletat, i ke lëmë këtu. Por rrugës nuk më duhen.